ishte dashuria, kishim më rënë jashtë kohë, kalonim mes një zjarri që nisej për herë me tepër. Nuk ishte as muaj dhe as vite. Ditet ishin qaset kur ishim bashkë, zjarë fiksit të gjithë kishin vdekur. Edhe qyteti kishte vdekur. Parajsa që bashkuar me ferrin. Në njerë gjendeshin padashe në bregun e detit, përbinsha dilin që prej thotësive mistike, nashinin dhe iknin të tërpruar duke folur me vete. Ishte dashuria, e pra kishim rënd jashtë kohë. Nuk ishte as muaj, as javë dhe as vite. Nata shkëlqente nga dy globet e tua djelore, nësa yjet në ndryqonin në mesin e ditës që ikte. Dhe trupa tanë qenë pemë dhe lumej dhe ajer, parajsa që bashkuar ferrit e zhurosur, veç statujat me vjeqare shinin puthjet tona, statujat që ende nuk ishin zhvarosur. Mos pyetni për vitet, për muajt dhe javet. Dashuria na kish majtur sa larg kësaj bote, derisa një dit ram në ko, larg nga njëri tjetri, me kalendaret dhe oret që na përgjojnë nga çdo qoshe. Rudolf Marku, mirë se erdhe në program. Faleminderit për ftesën. Kam kënaqësi në fakt ju mirëpres dhe ju nisët episodin e 79 të programit ArtCan, duke uruar mirësardhjen edhe juve të dashur miq me poezinë tuaj Ishte Dashuria, nga vëllimi poetik Rath të Brenda Shkruar. Në fakt ju jeni aktualisht poeti i parë laurent shqiptar. Si po ecën mandati? Unë jam në funin e mandatit, tani në janar baj dorëzimin e mandatit dhe pres pasaj që një kolegu im ose kolegja ime të zgjidhet. Edhe por gjatë kësaj kohe unë kam pas një jetë shumë aktive, kam pas shumë takime me për të promovuar letërsinë dhe sidomos poezinë shqipe. Kam pas shumë takime duke filluar që me bibliotekat e vendit tonë, si Biblioteka Shkodrës, Biblioteka Korçës, Universiteti i Tiranës, i Fakulteti Filologjik, me studentë të shkollave të mesme, me takime në Lezhë, në Elbasan, në Universitetin Elbasanit, me shkollat të mesme, për shembull unë kam kujtime shumë të bukura dhe përshtypje shumë të bukura me takime të letrarëve të ri të gjimnazit Sami Frashi, dhe të shkollave të tjera. Dhe në gjitha këto takime që kam bërë me lexuesit, shef atë përgjegjështrimin e madh që njerëzit e kanë humbur interesin për letësinë. Në fakt, nuk është e vërtet. Në fakt, thuaj që njerëzit e kanë humbur, poezia e ka humbur atë shkëlqim që ka patur. Nuk e dini se kjo është e vërtet. Unë them që letërsia, sa kohë që ekziston shpirti i njerëzit, dhe shpirti nuk e ka shpikur djalli, e ka shpikur Zoti, sa kohë që ekziston shpirti i njeriu, do të ekzistojnë dhe interesi për atë që flet për shpirtin, do të thënë letërsia. Unë mund të citoj një thanje që e lexova sot në një rivistë angleze, The Times, thuash shu që jetojmë në një botë të çmendur, in the insane world. Dhe në këtë botë të çmendur, në këtë botë, e vetëmja normalitet ka mbetur letësia dhe artet. E vërtet, edhe artet. Në fakt, juve keni marrë mandatin me motivacionin e sjelljes në Shqip të disa prej emrave më të njohur të poezisë botërore, por sigurisht edhe asaj trashëgimisë të tyre, poezive të tyre. Cilat janë ata autorë dhe sipas jush, kush është poezia e poezive? Poezia e poezive është Safoja. Unë do thoshe një thanje të një shkrimtarit të famshëm amerikan, i cili Selinger, i cili thot, personazhi i tij thot, po flasin një çift, një vajzë dhe i djalë, janë studenta, dhe këtë djalë thot, shiko, me falë se isha u vonova sepse profesori jonë që është poet, kjo vajzë i thot, është poet? Shë që dishme, thot, si ka mund si poet, se, po pse, thot, kjo, po poet vetëm jeshtë në gjithë botën, thot, kurse të tjerët kanë shkrujt poezi. Nuk meritojnë që më poet. Ashtë Safo. Safo e Greqisë lashtë. Dhe të thënë, poetet janë të rralë, dhe pra ne edhe ka që vlerë shumë të madhe dhe poezia. E vërtet. Edhe të
Kjo antologji e poezisë botërore, unë kam butu një antologji të poezisë botërore që filloj me Safon, pasaj vazhdoj në emrat të mlej të letërsisë botërore dhe dërë të poetet e ditëve të sotme. Poezia madhe ekziston, është dikun. Poezia e madhe e bukur nuk është domosdoshmërisht ajo poezi që merr çmime. Nga njerë ka një poezi të mrekullueshëm që mund të autori i këtyre poezive të mrekullueshme është njohur pas vdekjes, vite dhe vite pas vdekjes. Ose kanë qenë poetë shumë të mëdhej që kanë qenë fare të panjohur në jetën e tyre. E vërtet. Por poezia është ekziston. Ashtu si se ekziston shpirti njerëzve që edhe tani në këtë sallë janë ca shpirtra njerëzve që vërtiten këtu. Ndoshta janë shpirtrat e poetëve të mëdhej. Tani që ne po flasim. Mbas edhe për te atyre që na ndjekin. Kemi edhe nga shtëpi. Dikon pas kamerës ose në ato qoshe të arta mund të jetë një shpirt poetit. Shumë e bukur kjo. Në fakt ju keni ardhur edhe për arsye të Panajirit apo jo? Po. Shkurtimisht si ishte gjendja aty, cilat çfarë impresione është morët, kush është shija që u la? Në rrallë të parë unë them që Panajiri i librit është një moment i reflektimit për letërsinë. Është një pauzë, është një moment në këto kohë tona kaq të me një ritëm dhe me një shpërdar, me një shpërqendrim të madh. Është një moment pauze, një moment për të reflektuar për librin. Edhe një moment kur lexuesi edhe takohet me shkrimtarin. Do thoshte që çfarë rëndësie ka lexuesi për shkrimtarin. Në një poezi time, unë kam parafrazuar një thënie të vjetër që të shkrush pa lexues është si të vallëzosh në terr. Do të thonë nëse ti do të vallëzosh, ti kërkon dritë dhe kërkon që të shifesh. Patjetër, ju duhet audienca. Duhet audienca. Kështu është edhe poezia. Është drejtë. E fundit kam parë një portret tuaj nga autori Nikolin Ivanaj, një piktor që ne kemi prezantuar në program para dy episodesh me dy peizazhe. Në studion e tij un kam parë një portret tuaj shumë të bukur. Dua të flasim pak për koleksionin tuaj të artit pamor. Çfarë përmban ai? Un kam shok të ngushtë këtë piktor që sapo përmendit, Nikolin Ivanaj, i cili për mua është një nga piktorët më të mirë të natyrës mort, të natyrës së qetë, por edhe të portretit. Është mjeshtër. Për shembull, një pikturë e tij unë e kam quajt me të drejtë Mona Liza shqiptare. Ka një figurë zadrimore, një vajzë të re, ajo lëvizja e durrëve, shprehja e fytyrës, pikëllimi i fytyrës së bashku me thellësinë shpirtërore dhe me delikatesën shpirtërore bën një portret të jashtëzakonshëm. Për mua piktura ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Pikturën unë e duaj sa çdo edhe poezinë. Më vjen mirë për këtë. Nuk kam lënë galeri të madhe të botës pa parë. Një nga galeritë më të mrekullueshme mua më duket Muzeu i Ikonografisë në Korç. Korç, po, në fakt gjithë publikun e ftojmë që të shkojë ta vizitojë. Është një unë nuk arrij me kuptuar që pse ne nuk përqendrohemi, nuk i japim vlerën e madhe të asaj të pikturave tona ikonografike. Unë gjej aty piktura që janë të ngjashme me pikturat e El Grecos. Kush është El Grecoja? Një nga emrat më të shumë të Renesancës. Dhe unë gjej portrete, ato nuk janë thjesht ikona, ato janë piktura. Janë piktura që krahasohen me pikturat e Giotos, me pikturat e El Grecos. Madje në një pikturë gjej edhe një pikturë kërcisht të ngjashëm me pikturën e Boshit. Hieronim Bosh. Do të thënë nëse unë do ja paraqitse audiencës një pikturë që unë kam parë atë, Saint Christophorin. Është një ikonë. Dhe po të isha spekulon ti thoshe audiencës kështë një pikturë e Boshit. Të gjithë do hashin që është pikturë e Boshit. Dhe është një pikturë kaq e mrekullueshme, kaq moderne, si që është moderne dhe Boshe. Modernizmi nuk është që është e kohët kur ka jetu. Mund të bësh pikturë tani dhe je piktor primitiv. E vërtet. Atër të kalim të koleksioni juaj? Koleksioni unë kam një pikturë shumë të bukur të miku tim, Vladimir Myrtezajt,
I cili e përshëndesim Ladin. Dhe Ladi e ka bërë pikturë me idenë që të ma falin mu. Perfekt. Dhe e ka menu që është fillim që kjo pikturë do bërë që pas shijeve dhe tipi që ka Rudolfi. Dhe atë pikturën e majnë në Londër. Kam një piktur të mërkullushme të një piktore e shqiptari që jeton në San Francisco, në Kalifornia, Eva Belishova, Etleva Belishova, ka bërë një piktur shumë të bukur. Një piktur që ajo piktori nga herë ka të vëshirë me vu... Firmen. Me vu titujt. Dhe unë e kam quajtur atë piktur Vajza me kurdisje. Se që është sahati me kurdisje, vajzë me kurdisje. Dhe më thënë, përpjekja që banë qytetrimi sot, që ti mekanizoj njërzit, dhe pamunësia për ta mekanizu. Por është një piktur e mërkullushme. Do vim një ditë dhe do t'i gjërojmë. Do nga pranoni? Unë me qefin më të malë. Kam një portret të pashë për vate të miku tim. Edhe një lezhjan tjetër? Dhe kam një piktur të mërkullushme, një portret të mërkullushme, të një miku tim, i cili për fatin e ti të keqë, dhe për fatin të të keqë, ka vrarë veten, është një Besim Golemi. Besim Golemi ka që një piktor që jetote në Lushnje, një piktor i mërkullushum. Pak i njërë dhe pak i reklamum, se tush. Por është një nërë piktorët më të mirë. Të falenderoj atërë, që ndave me ne këto sekretet të bukura, koleksionin tënë, por edhe një poezi të zidru me shumë kujdes për programin tënë. Të rojë shumë suksese në krimtarin tënde. Do të mirë presë me kënajsi. Jam i lumë të rëqisha me ju. Faleminderit, mirë që ndrojmë bashkë, sepse të dashur miqë, unë dua të prezentoj për ju atë që ka ndodhur këtë javë në Ankan, bëhet fjalë për një piktur të Pit Mondrian, e cila ka kapur shifrën e 51 milion dolar. Shohim në fakt se çfarë ka ndodhur në Sotheby's, më me detaje, në këtë insert, dhe rikthehemi më pas me vepra që kemi përzgjedhur për të prezentuar për ju. Një piktur e viteve 1930 nga Pit Mondrian është shitur për 51 milion dolar në një ankan në New York, një rekord për punën e artistit. Vepra u shit për hertë parë në vitin 1983 për 2.15 milion dolar, që është e barabart me 6.4 milion dolar në parate sotme. Kreu i artit impresionist dhe modern në Sotheby's, ku piktura u hot në ankan, e përshkruaj blerje si një herë në një brezë. Një koleksionisti pa identifikuar nga Azia e bleu veprën e artit të hënën. Kompozimi nr. 2 është një shembull i stilit të nënshkrimit artistit. Ai është më i njohur për dizajnet e tij abstrakte, gjeometrike dhe shumëngjyrshe të rrjetit që revolucionarizuan botën e artit. Mondrian u zhvendos në Paris në vitin 1912, dhe u frymëzua nga veprat e hershme të Pablo Picassos dhe George Braque, të cilët gjithashtu krijuan vepra abstrakte. Veprat thelbësore të Pit Mondrian rrallë dalin në ankan, pasi shumë prej tyre gjenden në koleksionet më prestigjioze të muzeve në mbar botën. Tha Julian Dow, kreu i artit impresionist dhe modern në Sotheby's. Ofertimi për pjesën klasike filloi me 38 milion dollar dhe u shit për 51 milion dollar. Pas tarifave për ofertuesin e pa identifikuar. Dizajni unik i Mondrian kontribuoi në ngritjen e artit abstrakt në vitet 1940 dhe 1950 dhe mishëroi stilin e artit në atë kohë. Vepra gumëzhin me një energji elektrike që pasuron energjinë e pikturës në Europë në atë kohë, tha kryetari i Sotheby's të Europës, Oliver Barker. Puna e artistit pati një ndikim të madh jo vetëm në botën e artit, por edhe në fushën e dizajnit, arkitekturës dhe modës. U rikthyem të dashur miq, jemi drejt për së drejti në ekranin e Top Channel. Ju pat në fakt se çfarë ka ndodhur me këtë kompozim të famshëm, numri 2 i Pit Mondrian, e shitur me vlerën e 50 milion dollarëve. Po, 51 milion dollarëve. Në fakt, Gets Fermeti, mirë se erdhe. Në fakt, kishim të ri edhe nga Andy Warhol, apo jo? Natyrisht, ka filluar që të bëhet ritual përfaqësimi Andy Warhol në ankande, pasi me që përshof që në ka komoditi më joshës sot për blerësit, dhe një nga serie
e serografive të ti, që është pjesë e rënimit makinëve, pra që ka të bëj me atë, me një përqasje nekrofile, mund të temi pa frikë, që është car crash. Në këtë rast kemi 12 pjesa të printuara, ushit për çmimin e parashikuar mbi 80 milion dollar, që ushit 85 milion dollar, ndërkohë që bashkangjitur saj ushitën dhe disa autor tjerë me 8 shifra, siç është Basquiat apo Francis Bacon. Me të përshofim, modernizmi tashmë është duke ka marrë botën si një stuhi, duke u bërë materializusi i gjithë likuiditeteve që sot një pjesë e njerëzve të kamur, në këtë rast flitet për miliarder, nuk flitet më për milioner, janë duke i materializuar dhe duke i pasur si backup për të ardhmen apo për trashëgimtarët e tyre, duke ia lënë në pjesë të testamenteve fitime të sigurta. Ashtu sikur se tham edhe për pikturën e Mondrianit, përcaktuar si një ndërbreza, pra një pikturë ndërbreza shumë e veçantë, ndërkohë që le të kalojmë të dashur miq të ajo çka ne kemi shitur gjatë kësaj jave, do të ndalemi pikërisht tek Wilson Kilica, portreti i Adem Jasharit, një vepër të cilën ne kemi prezantuar disa puntata të shkuara e shitur me vlerën 2000 euro. Faleminderit të gjithëve ju që keni zgjedhur të bashkëpunoni me dritaren Artkan, gjithmonë është kënaqësi ajon që gjendemi pranë publikut për t'i ofruar veprat të zgjedhura me shumë kujdes. Genci? Po flisim pak më parë për Bacon, Basquiat apo dhe Andy Warhol që është kthyer në trendin e shit blerjeve, pra si commodity e sigurt, dhe po shoh një dalë nga dalën tregun shqiptar, kemi disa autorë siç është në rast, në këtë rast kemi profesor Wilsonin, një autor i mirë formuar dhe që ka lënë gjurm në artin vizual shqiptar, që po kthehet dhe që krimtaria e këtij autori po kthehet në një bazë të sigurt për të gjithë ata që duan ta hedhin në treg për ta blerë apo për ta shitur. Pra është një mall i sigurt që do e ruaj vlerën dhe që kushdo që ka një Wilson Kilicë duhet të ndihet komod që nesër pas nesër ai ka një likuiditet të sigurt. Atëherë do të kalojmë të dashur miq tek veprat që ne kemi përzgjedhur për këtë pjesë të parë të episodit 79 të programit tonë dhe do ta fillojmë me një vepër nga autori Nejmeddin Zajmi dhe pikërisht me një portret. Nëna Çame quhet në fakt kjo vepër, Vaj në Kanavat, se viteve 60, një vepër relativisht e vjetër me përmasa 45 dhe 35 cm që ne propozojmë atë me çmimin fillestar 5.000 euro. E në fakt, Nejmeddin Zajmi ka lindur në Trebisht të qarkur të Dibrës. Në vitin 31 kanë ndjekur shkollën profesionale amerikane në Tiranë, më pas ai ka studuar në Rom, në Akademinë e Arteve të Bukur aty, ku është diplomuar në vitin 1943. Pas kthimit në Shqipëri në 44, ka dhënë mësim në Liceun Jordan Misja, Akademinë Jordan Misja dhe më pas në Akademinë e Arteve të Bukura, atëherë Instituti i Lartë i Arteve Figurative. Deri në vitin 1969, një pjesë e pikturës së tij sigurisht që i përket kategorisë realizmit socialist, por ai do të mbahet mend veçanërisht për portretet e tij të veçanta, portretet e rënd, portretet shpresë, portretet me detaje, portretet që tregojnë çdo pjesë, çdo por të fytyrës atyre personazheve që e ka zgjedhur, personazhe të thjeshtë, personazhe të përditshme, ashtu sikur se ne kemi zgjedhur këtë Nën Çame, një vepër të viteve 60 nga i madhi Nejmeddin Zajmi, i prezantuar disa herë në programin tonë, por për herë të parë me një portret. Genci. Ne nuk është hera e parë që prezantojmë të madhin Nejmeddin Zajmi. Mos harrojmë që ashtu siç e theksua dhe ju, formuar në Akademinë e Romës, me një profesor si që është Carlo Siviero, do i kërkoja ndjesë dhe publikut, pas i herën e fundit kur bëm këtë prezentim, në vënd të thoja që nga Carlo Siviero është studentë e Carlo Siviero ka qenë profesor Zajmi, po njëkohësisht edhe i madhi Kel Kodheli dhe unë gabimisht thash Kaceli, domethënë që është i shkollës franceze dhe ai një autor me kontribute të jashtëzakonshme në artin shqiptar, sidomos vitet 50-60, ndërkohë që profesor Zajmi të them të drejtën, nuk ndihem komod kur më thonë që është autor realist, që domun ka pasur, që ka përfaqësuar realizëm socialist, sepse po të shohim veprat e tij, ato kanë një frym që të kujtojnë shkollën italiane dhe një farë mënyrë dhe një dritë hyjnore, të cila të
të jep një disa influenca nga ato veprat që kemi parë nga mjeshtri italian me tema religjioze. Mm-hmm. Pra domethënë është në një farë mënyrë dhe kjo duhet studiuar natyrisht nga studiosit, ndërkohë që kemi edhe një fazë të dytë ku ka ai ka pikturuar pastaj shumë i çlirë, siç është dhe piktura në fjalë ku ai është zhveshur nga ato influencat akademike dhe mundohet jeti drejt për drejt i çlirës duke dalë jashtë mësimeve ose më saktë jashtë influencës së akademisë, ndërkohësisht kemi dhe ato prandaj kemi edhe një fazë të tij ku ai ka operuar me ato vepra që quhen në thojzat realizmi socialist, siç është për shembull tre minatorët, mm-hmm. që është një vepër e për mendimin tim nga më të mirat asaj periudhe. Po flasim jo vetëm të tijat, po njëkohësisht edhe të artë vizual shqiptar, dhe që nëse 200 vite nga sot do flitë për artë vizual shqiptar, ajo do të një nga veprat të cilat do jetë tek 10 më të mirat, pa diskutim. Ndërkohë që tek siç e thash, se kthehemi tek vepra që kemi këtu, është një portret i cili është mbajtur me një frym, është duket që është një kompozim të jetë korrekt dhe e ka mbajtur me tre tonalitete, ku kemi sfondi që e ka mbajtur me jeshile të thellë, të errët, ku duket që për ta bërë sa më të thellë i ka hedhur pak të zezë, por ndonjëherë një fragment fare të vogël të kuqes, duke e bërë akoma më thellë si jeshile, dhe ndërkohë pastaj që e silueton të tërën me të errët, ku do t'i japi edhe një lloj dramaciteti, do t'i t'i krijojë edhe një lloj dramaciteti, sidomos me trekëndshin që kemi vizatimin poshtë, pastaj rritet si trekëndsh lart. Dhe mund të them që më tepër ka luajtur me aspektin kompozicional dhe efektin grafik. Dhe më pas portretin e ka mbajtur, si ta them, si paksa fluid, madje të jep dhe iden sikur është, sikur e shef mbrapa një xhami akulli. Mundohet që tjetë sa më i shkrifët, mundohet që të japi, si që thash, kryesore për të ka qënë ndërtimi i një tensionit dramatik në ndërtimin e këti portretit. Okej, okay. Vepra ka shenja të kohës, it's an old lady, është në fakt një zonjë në mosh, por edhe vetë vepra në vetë vete është një zonjë në mosh, sepse sigurisht që kanë kaluar shumë kohë. Mirë, Genci, taçi fundit, fjalia e fundit? Kjo është e mirë vizatuar, ndihet penelata se si lëviz, është shumë e shkrifët si vepër, pa diskutim dhe po ta shofësh dhe drita në këtë rast, po të shofësh drita është organizuar nga lartë. Mm-hmm. Duke si kur burimi dritës, duhet kuptojmë dhe këtë që kur bën një piktur, për herë do shofësh ku do jetë burimi dritës. Si organizuar në këtë rast, burimin e dritës e ka marrë nga lartë që i bie tek balli, tek flokë dhe më pas tek gjoksi. Duke mbajtur në hije një pjesë të poshtë gushës për t'i dhënë akoha më tepër një theks grafik dhe po ta shofësh penelatat janë shumë të sigurta dhe është më tepër e vizatuar në një mënyrë shumë koncize për t'i dhënë dhe njëkohësisht për t'i dhënë edhe atë tensionin dramatik aq më tepër siç e that. Mos harrojmë që vepra është bërë në fund viteve 60, rreth 20 vite mbasi kemi pasur eksodin e dytë çam në Shqipëri. Të falenderoj Geci. Të falenderoj Nexhmedin Zajmi, zonja dhe zotrin i sill për herë të tretë. Do të kalojmë tek veprat e tjera. Në fakt do të sillim dy në një, dy vepra të cilat i shesim së bashku. Ato do të jenë pikërisht nga autori Clemens Zorach. Ne do të sillim dy peizazhe të tij. Pastel në kartonçin është teknika. Këto janë veprat të vitit 2000. Njëra është me përmasa 48 dhe 32 cm, ndërsa tjetra 25 dhe 51 një centimetër. Ne i shesim ato të dyja me çmimin 1000 euro. Pak rëndësi ka se sa kushton njëra apo tjetra, nëse ju doni t'i blini, mund t'i blini të dyja me çmimin 1000 euro. Ja ku i keni. Interesante apo jo këto peizazhe në karton Çingenci? Tani Clemens Zorach është edhe rim bukur këto numrin e saj. Një autor të cilin nuk mund të anashkalohet, sidomos për krijimtarinë e tij që nga vitet 80 deri më sot, dhe sidomos pas vitit 90, ai ka qenë shumë aktiv, jo vetëm thjesht si autor, por edhe si edukator, pasi njihet që ka një kontribut të jashtëzakonshëm në liceun artistik, duke i dhënë të gjithë njohuritë që ka nevojë studentët, sidomos në teknikat e pastelit, akuarelit, aq më tepër edhe të vajit. Është një njohës shumë i mirë teknikave, dhe njëkohësisht, po ta vesh re, është një autor cilin unë e konsideroj paksa të heshtur, them të heshtur për arsye sepse nuk shkon te temat e mëdha, por ai merret me ato që quhen në thojza temat e vogla, por që kanë nevojë për një rafinim artistik dhe individual. Po ta shohësh edhe ashtu siç është natyra e vet Clemens Zorach, që është shumë natyrës e sofistikuar, edhe piktura e tij është e sofistikuar. Pra, është elegante. Është
i vërtet në atë që bën. Kjo është ajo ku duat dalë. Dhe po të dalim tek vepra e parë, ku kemi një natyrë vjeshte, dhe po ta shohësh e gjitha është mbajtur me të ngrota, sidomos me paksa të kuqërem dhe këta të purple, dhe pasaj futet me okrat, me oranxhat, dhe njëkohësisht ai operon me vertikalet dhe horizontalet. Këtë gjitha këtë e bën për të ndërtuar një kompozim sa më të shëndetshëm. Jo thjesht un po shoh disa pemë dhe po i ndërtoj. Jo, ai mundohet të gjej këndin e dur dhe këtu fillon dhe ndërtimi kompozicional. Gjej këndin, mbasi gjej këndin, shoh dhe momentet se si do ndërtohet grafikisht dhe më pas bëj ndërtimin vertikal të pemëve, të cilat në një farë mënyrë duket si një lloj koreografie, mënyra e vendosur apo ritmi që ndërton me pemët. Dhe jam fikse duket këtë kohë. Në të njëjtën kohë ai e shef si një udhtim të tim personal që do heci përmes kësaj rruge dhe do marr kthesën, dhe kurioziteti është çfarë do gjejmë pas kësaj kthese. Pra ai jeton me veprën rradh parë dhe e dyta, mundohet na tregoj një histori përmes saj. Është siç e thash, një autor i cili e ka shumë të mirë menduar veprën nga fillimi deri në fund, duke dhe mund të insistoj që është një autor me një konsciencë artistike për t'u lëvduar. Ndërkohë që tek vepra e dytë, të cilën e ka mbajtur totalisht horizontale, kur them horizontale, pasi po të shohim kemi tre linja. Linë e parë, domthonë tre bloqe, bllokun e parë, të dytë, të tretë. I pari është mbajtur me të ftohtat, me jeshil, disa jeshile, e dyta është mbajtur me të errët e ngrota dhe e treta pasaj një qiell që mund të themi që është një qiell me influenca ose pa influenca, mund të themi, sepse këto janë dhe inkonsciencjale, van gogheske. Bukur. Deri diku, dhe më pas kemi ndërhyrjet për pemët, ndërhyrjet vertikale që ai mund të ndërtoj, po shumë të lehta, me shumë elegancë, tamam siç është natyra e vet Klemens Zoragjit, që edhe fjalët kur i thot i përzgjedh me kujdes, i mos thot më tepër se ç'duhet, po dhe ato që i thot të kenë një kuptim dhe që të kenë një kod komunikimi. Kjo është pjesë e virtytit si artist, është një artist, siç e thash, i mirë formuar dhe që i ka dedikuar jetën artit. Dhe aq më tepër ka qenë konsistent në atë që ka bërë, pikërisht duke hulumtuar me këto teknika, duke filluar pastelin, akuarelin, vajin dhe gjithmonë duke shkuar për ato që po them në thojza përsëri, temat e vogla, duke munduar të gjejë mesazhet e koduara brenda temave të vogla dhe duke na i dhënë ato me një gjenuinitet dhe një vërtetësi të cilën un personalisht e vlerësoj shumë dhe mendoj që edhe ajo që ofrohet publikut është diçka që duhet, nuk duhet lënë, nuk duhet lënë jashtë vëmendjes, pasi domosdoshmë çdo kush ka preferencat e tij, po unë mendoj që këto të dyja janë vepra të mirë organizuara dhe po ta shohësh janë pa. Tërësisht e mbulojnë tërësisht të gjithë formatin, cep, do më të rëftemi me këto lloj gjuhe, por edhe duke goditur aty ku duhet. Falenderoj shumë Genci, shumë elegante dhe me një çmim të jetarsyeshëm këto dy peizazhe nga Klement Zoraqi. Edhe një herë falenderoj Gencin për prezencën e tij. Jemi në publicitet, rikthehemi pas pak. Jemi rikthyer të dashur miq, drejt për së drejti në ekranin e Top Channel, pranë meje Mimoza Meti. Mirë se erdhe. Mirë se të gjej dhe faleminderit për ftesën. E kam gjithmonë për kënaqësi sepse ti gjithmonë na sjell piktura shumë të bukura dhe që i kemë shumë merak në koleksionin tënd. Faleminderit. Po anëf, do të prezantojmë të dashur miq në këto momente vaj në kanavac, 50 dhe 40 janë centimetrat e saj, viti 2017, që ne e propozojmë me çmimin fillestar 2000 euro. Në fakt bëhet fjalë për urën më të vjetur të Parisit, Buzë Senës. Besoj që keni një kujtim kur e ke pikturuar këtë piktur live në 2017, në ke qënë vetë aty, apo jo? Po, unë midis 2015-ës deri vitin 2000 kam ustuar si studente, do me thonë me një qantë krahu dhe me piktura, me telajo për piktura, në për qytete ndryshmet e Evropës, dhe Puanëf ishte një vënd që vazhdimisht më impresionante. Pikturimi në rrugë është krejtësisht gjë tjetër nga pikturimi në një studio. Përzihet atmosfera, njerëzit që mund t'japin një përshtypje ose që kalojnë, ajri po, era, disa herësh era, ndryshimet e atmosferës, për shembull disa piktura dhe mi ka zënë shiu, por vërtet këtë pikturë e kam shumë të dashur dhe më pëlqen dhe elementi jo vetëm tradicional aty, po edhe elementi i lëvizjes me këtë varg të vogël që po rrëshket Buzë Senës, pavarësisht se për masat janë disi të hiperbolizuara nga spektri i shikimit. Do thoja diçka rreth urës. Patjetër.
Ura është një element shumë interesant për shpirtin njerëzor. Ura lidh, ura komunikon, ura jep, ura shkëmben. Ura, do me thënë, është, si me thënë, vëndi ku bëhen nyjet, lidhjet, midis botës. Dhe në vitin 2017, natyrisht... Besë ke shkruar dhe diçka për urat. Po, natyrisht shkaku bë edhe kualifikimi që kisha një postdoktorat në Paris. Në Paris, po. Ku kam dhe shumë kujtime tjera përveç... Keni për dhe disa shkrime, jo... Kam gjëra shumë të bukra, rreth asaj bote, që me të vërtet ka njerës që kanë hapsirë dhe bon sens, kujtoj një shokun tim, për shumë Benuan, që po thuj se pa mjoftur fare, mla qelsat e shpiz, garderopën e ti në dispozicion gjithë shka, dhe sigurisht dhe këto punë nuk do prodhoheshin kaq thjesht, po mos kisha një bazë ku të shëndroje, patjetër. Pra, është një botë ku i panjohuri pritet me shumë dashuri. Edhe shqiptari e ka, po ka bujarin, do me thënë tryezën, fjetjen këto, dhe nuk hynë shumë në ato elementet brëndësor. Parisi mbetet Paris. Dërsa Parisi gjithmonë të propozon, të jep. Ka diçka për të dhënë ai qytet, apo jo? Po, kam bile një element shumë të bukur, komunikimi me një djalë, që mund gjitë, po hajde flemë bashkë, hajde flemë bashkë, dhe tani, që ti thoja, si ta i qa qafe, dhe thash, more, more i thash unë, po që shkjo i thash unë, që shkjo? Dhe më tha, dashuri është kjo, tha. E, po dashuri pas ka qënë. Dhe pric, i thash unë, ua, të lutem shumë, ma shpjego, që është dashuria për ty? Dhe më tha, partaj, që shkjo partaj? E kuptova unë që ishte menda. Tha, ti më jep ato që ke, dhe unë të jap ato që kam. Ishte, do me thënë, ishte ka që bukur, ka që personale, ka që intime, pavarësisht se njëriu, do me thënë, njëriu grua, njëriu një grua me disa principe që i ka ndërtuar tashmë, e ka të vështirë, por nuk është aqë opak sa mos kuptoj fuqin e transparencës. Dhe ura është pikërisht kjo. Me gjitha të, duke u larguar nga kujtimet, duat hidhem ke libri Tregimet e Civilizimit, që është një sinteze e gjithë facetave që ndërtojnë botën ku jetojmë. Dhe duat a interpretoj ura, sepse është shumë e shkurtër. Po, pa tjetër. Këtë ma ka botuar këtë libër me kujdes dhe dashuri ma ka botuar Rita Petro me Albas. E përshëndesim dhe Rita. Po, një përshëndetje për të. Pa një urë që po ecte. Kjo i ndodhi për para gjumit. Ura duke si një dinosaur pa kokë, me qafën e shqepur nga autostrada, por bishtin e mbante pendë. Ajo kapi pikërisht momentin kur ura po putronte në përdet. Deti gri, qielli gri dhe një ton i fshet kobalti që i përqafonte të dyja. Madhështonin pamjen. Këmbët e urës të drejta, tani trapezoide nga hapat e rënd. U mahnit. O Zot, ku po shkon kjo urë? Po e cka në ura? Mendoj në atë vegim tronditës. Ajo ishte një urë që po endej, duke ecur, në për tokë, në për detra, për të kërkuar njërës. Fantastike. Në fakt, Moza, përvej se sot i bërë shumë elegante dhe më lejo të të komplimentoj, nuk mund të të konceptoj ty dhe artin tënë pa më sjell me vete një poezi në Art Kant. E kam gjithmonë për kënaqësi. Tani, dalja jote këtu ka të thot shumë, apo jo, sepse ti së fundmi je bërë edhe objekti shumë lajmeve në shumë media për shkak të një dënimi nga Prokuroria e Tiranës. Madje edhe vetë kryeministri reagoi duke, sigurisht duke dënuar ata, duke mbrojtur figurën e një artisteje. Ke diçka për t'u thënë gjithë këtyre mediave, gjithë këtyre titujve, në fakt, edhe vetë prokurorisë nga një anë. Është i bota bëzë shumë e bukur kur gjërat më rënë thjeshtë. Mua nuk i kam dikur fare këto portale, dhe këto po dikush më tha që do me thonë ishte shprehur si një gjë e madhe, si një dënim. Faktikisht kam për të dhënë disa leksione publike. Normalisht e gjitha ndodhi në besim, sepse unë kisha folur me Erionin dhe
ai ma kishte dhënë lejen me një shkrim në WhatsApp që po mund ta bësh sepse jam pronë tënde tash në Vitormeti, s'kisha përfituar as paratë e Tormetit, as ato. Bëhet fjalë për një pronë në Petrel, mos ka. Po, kisha gjithmonë kam dëshirë të ikë nga qyteti, të largohem zhurmave dhe të ndërtoj atë një atelier timen ku mund edhe të ftoj qytetar, të krijojmë disa aktivitete dhe ndoshta pak nga pak me bashkinë ne do shkojmë drejt kësaj. Mirë po, diçka e çuditshme, mbas edhe ju shpreha dikujt që e njoh, që po bëj diçka e kështu dhe gjalli shumë në zili. Dhe me sa duket zilia është edhe element ndërtimi, që bashkohet shumë mirë me pastaj me disa hapa të tjera që i përkasin instancës dhe ndërtoj këtë subjekt fare të thjesht dhe të vogël. Po unë nuk jam hera parë, për shembull, për poezit jam atakuar shumë rënd në vitet 90 dhe arti ka diçka që të jep një ekskluzivitet. Unë e ndjej edhe fizikisht atë. Do me thëmë, sa do që përpiqem që ta shuaj ndonjëherë, për shembull, dal pa kreur, mirë pa lyer pa kështu. U pash prapë në pasqyrë. Je tërhese. Dhe, jo, ndjej atë gravidancën e madhe që është e shpirtit, e dashurisë që ka marrë nga njerëzit, e besimit, që ka marrë shumë dashurin gjithë të vite. Pa tjetër. Dhe, më fundit, shqiptari ka një fjalë të Florint, që jeta është provë. Pa tjetër. Por, edhe filozofët kanë gjetur diçka. Dhe do përmend fjalët e Luhmanit. Kuptimi nuk është e kuptimi. Kuptimi është e vazhdimi. Dhe dua që gjithë njerëzit gjejnë forcë, jo për një gjë kaq elementare, latente, që më ka ndodhur mua, po për gjëra shumë të rënda, sepse është kohë lufte, është kohë provash, po shikojnë çdo ditë se çfarë po ndodh, të gjejnë forcë dhe ta kuptojnë që jeta është provë dhe vazhdimi është kuptimi, dhe jo skematizimi i kuptimit, qoftë edhe në një vendim apo në një qëndrim. Të më pranosh mua si pjesë auditorit në leksionet e tua? Do të pranojmë me kënaqësi. Edhe unë e kam për kënaqësi të vi të dëgjoj, ashtu si kurse të dëgjojmë program. E fundit, me sa më ke thënë, kur ne kemi biseduar atëherë, që ju doni të bënit një shkollë arti, pra ka qënë një mision shumë i pastër nga na juaj, apo jo? Tani, duhet të jemë realiste, që interesi artistit është një interes mjaft egoist në kuptimin më të pastër të fjalës. Ai e di çfarë ka teti po ndërton, është i vetëdijshëm për këtë, por nuk është se e bën me strategjira paraprake, mbledh resurset, artisti që është artist. Artisti pasaj që do të kopjohet me sistemet, me strategjit e sistemeve, mund të bëjë dhe strategjira. Në gjithë të mbledhje resursesh për veten dhe për tjerët, sigurisht kjo ishte dëshira për të animuar për ngjall jetën dhe aty fshati paksa të fjetur, siç është Petrela, ku për fatkeq mora vesh kohët e fundit që mungon dhe uji, se shkova të mbush pak ujë, ta pito. Ishte një curil fare i holl, pra ikon gjatë rrugës. Kemi shumë për të bërë, kemi shumë për të bërë bashk, dhe pavarësisht formës ekstremale të ndërtimeve ose të zhvillimit, unë them që do ketë antisipim në rang global dhe lokal për të ndërtuar një shoqëri komune, një shoqëri familje, një shoqëri ku nuk është ndënimi që ndërton, po dëshira dhe morali i brendshëm. Ndërko, kemi disa mbulime të ekspozitave tuaja të shkuara. Kanë qënë dy, më zgabojmë, ekspozita që edhe unë i kam djekur, si gazetare, kam bërë edhe kronika madje, ka Teksis dhe Potenca, ja ku janë. Po, ke kujtime, në fakt, më pëlqen shumë ekspozitat e tua dhe gjithmonë i ndjek me kënaqësi. Kam kujtime shumë të bukura dhe gjithë kjo periudhë, sepse përpiqen që Shqipërinë ta nxjerrin si një vend që vetëm të lëndon. Jo, Shqipëria ti jep jashtëzakonisht shumë. Në Shqipëri ti kupton gjithë prapaskenat e botës. Në Shqipëri ti gjen dashurinë e njerëzve, ka shumë dashuri. Pavarësisht se ka dhe zili, të mirë, urrejtje, tjere, tjere, po gjitha dhe këto janë pjesë e dashurisë, elemente që të ndërtojnë. Tirana ka një dinamik të jashtëzakonshme dhe duhet falenderoj Erionin, që gjithsesi prapë më ndihmoi që ato hapë që bëra ta hedh, dhe ndoshta nuk i dihet, ndoshta prapë ky komunitet do gjej fuqi që të më ndihmoj ta mbaroj. Të mbështesi, patjetër. Po, ta mbaroj, sepse vërej që shkrimtarët konvencional që i kanë mbështetur sigurisht edhe me sfida, regjimet dhe burra respektohen, ju bëhen shtëpiat që prej zgjalli ju bëhen muze arti, ju blihen edhe pse ja u ka dhuruar shteti, po një grua si kjo
që e ka ndërtuar vetë ky vend, un jam produkt shqiptar sepse un shkruaj shqip, flas shqip edhe në gjuhë tjera sigurisht. Edhe një shqipe të mrekullueshme duhet të thënë. Po, të zgjedhur. Un jam pra një investim kolektiv, çik vëmendje më shumë në kuptimin jo të sensacionit, po në kuptimin e funksionit, për të mirën e përbashkët. Gjithsesi, është një periudhë shumë e vështirë për të gjithë. Un e di se si po ndodh, çdo moment lexoj lajmet, ndjek, shikoj se sa e vështirë është për të gjithë. Është një periudhë ku midis luftës, midis pandemis, po vendoset edhe drejtësia. Pra, dy gjëra që është shumë e vështirë, dy të rrinë bashkë, dhe në këto efektet janë edhe të vrashta. Si më thonë, në luft, ligji është dhe qorë. Ligji në kohë lufte... Nuk funksionon, praktikisht, ose hynë në fuqi ligji luftës. Mund tjetë edhe qorë, kupton? Pra, duhet me shumë kujdes të përballojmë efektin, dhe të bëjmë më të mirën dhe për ata që duan të bëjnë, po edhe për neve që jemi pjesë e gjithë kësaj hapsire ku përzihet supremacia me demokracinë. Të falenderoj shumë, e dashur Moza, të mirë presë me kënaqësi. Ju dua shumë që me gjithë është periudhë sfide, mëftoni në studio. E kam për kënaqësi. Do të ndjekim bashkë një tyt, një ekspozitë nga Gazment Leka. E kemi përzgjedhur si ekspozitën e javës që ndron e hapur në Galerin Fab. Ka në qendër njerëzit e thjeshtë. E ndjekim së bashku. Faleminderit Moza. Faleminderit ju. Jemi rikthyer të dashur miq drejt për së drejti në ekranin e Top Channel, edhe në fakt ajo që sapo ndoqëm ishte një etyd nga ekspozita më e fundit Tradite çdo nëntori, çdo vjeshtë nga Gazment Leka. Kësaj herë ai kishte marrë njeriu në thjesht shpeshher lypsin më tonjës, që në fakt e kishte transformuar në shenjtor, duke i vendosur aureolën sipër, por sigurisht duke vendosur edhe emra apostullit, një gjetje e veçantë. Rikthehemi edhe një herë tek programi dhe unë kam kënaqësinë të uroj mirë se ardhjen e Lian Taninit. Faleminderit, jam shumë i lumtur që jam në studion tuaj edhe shoh gjithmonë emisionin dhe duket gjithmonë në rritje. Të falenderoj shumë. Edhe nga cilësia e artit që ju paraqisni.
Elian, në fakt ka një arsye të bukur pse ti je në program, sepse ne kemi zgjedhur që të sjellësh edhe një ndër veprat e tua, ajo quhet dallën dyshet, e teknikës shumë të veçantë, mix mbi alumin, për masa 60 dhe 80 cm, një vepër e vitit 2020, apo 2021, diçka aty. Që ne e sjellim me çmimin fillestar 1600 euro. Në fakt duket sikur është një letër e zhubrosur apo këtë ide ke dashur t'i japësh ti? Unë kam ndryshuar fazën e punës nga piktura në sipërfaqe normale, në kanavat ose në materiale të tjera. Tashmë kam vendosur të krijoj një cikël të ri punësh që jam shumë i frymëzuar nga kërcitjet e letrave të karameleve, për shembull, ose nga letrat karamelezan. Të gjithë të çfarë do llojshme, po ashtu edhe nga letrat e zhubravitura. Kjo punë që kam sjellur këtu është thuajse më e dala, pra del më shumë në formë tridimensionale nga hapësira e vet, ose është një ndër më të zhubraviturat e shumta që kam, të cilat ndoshta do të ekspozohen në pranverë të vitit 2023. Shumë interesante, pra kjo është një punë pa ekspozuar më herët, e sjell ekskluzivisht për programin ton dhe kam edhe një dhuratë për ty. Duket kështu sikur s'ka asgjë, por është një po ta shohim pak. Është një punë nga cikli i shkuar i dallën dyshëve. Një ekspozitë që edhe ti e ke ndjekur dikur në Muzeun Historik Kombëtar. Kjo është njëra nga skicat e punëve që un kam bërë për t'i bërë në sipërfaqe më të madhe dhe kjo është për ty. Të falenderoj shumë, të dashur miq. Ja, ku e kemi, faleminderit, uroj shumë suksese, realisht e vlerësoj Elian, ndërkohë që ti e një personaj që bën gjëra, le ta themi kështu, pra, ti je gazetar, bën programet të tua, je artist pamor, bën murale, pra pushton mure nga më të mëdhajat, instalacione, po ashtu, por ti ke qenë edhe një aktivist shumë i rregull. Këto kohë nuk kemi parë më pjesë protestave. Çfarë ka ndodhur me ty? Jo, bë disa kohë që nuk është në qendër, nuk është në dëshirat e mia ose nuk e praktikoj më këtë lloj aktivizmi ose më sakt, pasi bëra dhe unë disa orë pune të detyruar si mimoza. Au, interesante. Po cilat ishin këto orë, çfarë bëra? Orët i bëra në bibliotekën e lagjes, edhe në gjelbërim. Po çfarë ishte kjo, një formë riedukimi për ty? Po, një formë risjellje në gjendjen time që unë desha. Po ishte bukur, nuk ishte keq. Pastaj vendosa të merresha me punët e mia pas një paqeje ose një shtrëngimi duarsh edhe diçka e tillë ngjashme. Patjetër unë jam aty ku kam qenë, thjesht është koha ajo që do e tregoj. Po ka cikle çdo gjë apo. Kam vendosur të merrem më shumë me punët e mia, me familjen time, me dashurit e mija. Kje bërë dhe babas fundmi? Po, jam bërë. Urime. Faleminderit. Sepse nuk kishim folur ndonjëherë për këtë. Ndërkohë, unë kam parë disa prej instalacioneve apo muraleve tuaja, më bën shumë përshtypje nëse pashkëzat, që ti ke bërë një zonë të harruar. Po, kur shkon kur je në Prenjas, mos gaboj. Kur shkon në të majt, janë ato oxhaqet e fabrikës së hekur nikeli, diçka e tillë. Edhe pastaj kur ecën për në Pogradec, pa hyrë në Pogradec, në Gurë të Kuq, është flora dhe fauna e liqenit të Ohrit, ose Pogradecit, si që i themi ne. Nërko, ndoshta pa hyrë në këto dy punë, do të ketë dhe një më të madhe, më vonë, po ju e kuptoni të shmeja në arsyet familjare, edhe puna, edhe jeta tjetër, për të mos të bërë këtë që është pak me madhe se ato. Ka dhe të tjera që janë në Tiran, është qyteti që unë dua edhe kur të tjerët nuk e duan, unë e adhuroj dhe po, kemi një palat i cili ndodhet tek stadiumi Dinamo? Kemi palatin e Peshkut. Palati Peshkut. Kështu është njohur si palati Peshkut. Unë kam vendosur të bëj ato format e mia që gjendën pothuajse kudo. Kemi dhe në rrugën Myslimshyri, te disheza kur vjen nga Islamalla që del në Myslimshyri, në të djathtë, është një rrip i verdhë që ka qenë pjesë e murales së parë të Tiranës. Kemi të Ministria e Arsimit, një katër faqe të mëdha në rrugë të Durësit, që ka nga një histori të caktuar që lidhen me rrugën, me mua edhe me jetën e qytetit. Dhe kur unë të marrë në telefon? Kemi dhe dy të tjera. I kemi në proces? Jo, instalacionin e Çufos dhe Bubit Kaçurel, që gjendet tek lulishtja për bri presidencës. Kemi dhe një instalacion tjetër që është në ish fushën e aviacionit, është një origami, avion prej letre,
që qëndron atje prej gati rreth 5 vjetësh. Po mirë, shumë pjesë të Tiranës ke pushtuar në Thojza, një pushtim të bukur do ta quaja. Nëse do kisha mundësi do ta pushtoja edhe më shumë qytetin duke i lënë. E po duhet marrësh leje për këtë kampanjë. Gjithmonë kam marr leje, gjithmonë më është dhënë leja dhe sa mirë që ka ardhur koha që artistët të bëjnë punë në një qytet si Tirana, por do kemi edhe diçka tjetër ndoshta më vonë në një hapësirë bregdetare që ka qenë pjesë e konkursit të Ministrisë së Kulturës për të vendosur vepra arti në hapësira publike. Ti ke marrë pjesë, ke qenë fitues apo jo? Në fazën e parë dola i dyti bashkë me grupin e arkitektëve dhe inxhinierëve, të cilët janë një grup fantastik pa cilët unë nuk mund të bëja asgjë. Tani vonë e kam mësuar që një artist pa morë ose një artist nuk mund të bëj pa një grup pune si që janë arkitektët dhe inxhinierët. Mendoj se është një nga gjërat më të rëndësishme, të cilën unë e kam mësuar dhe e praktikoj. Në fillim, në fazën e parë, dola i dyti, në fazën tjetër, në fazën finale, dolem në grupin e dytë, i cili do të pranë në shtatëshen tjetër, pun të cilat do të vendosen pas vitit, nga janari vitit 2023 e tutje. Pra do të mbaroj kjo faza e punëve primare, pas e do të meren me ne, ose ne me ata. Të kuptaj, sa e të marrë telefon, të pyes si e, thua jam si ngjyrat. Si ngjyrat, po. Si të gjitha ngjyrat. Të gjitha ngjyrat kanë shumë kuptime, apo jo, shumë konotacione. Kur koha është gri, jam si të gjitha nuancat e të verdhës, portokalis. Më shumë të ke verdhat shofon ty në fakt, apo e kam gabim? Për mua është e adhurueshme. E verdha portokalia. Nëse do kisha një parti politike, të gjithë logot edhe fushatën do ta kisha bërë të verdhë. Mos e bëre këtu një deklarat të të ardhmes tënde, të afërt apo të largët. Prandaj të thash që diçka do të ndodhë. Po mirë, gjë e bukur është kjo, sepse gjithmonë kur ka alternativa është shumë gjë e mirë për elektoratin, ëh, megjithëse partitë e reja janë të vështira për Shqipërinë. Gjelimi më mirë tek ajo që duam. Ende je këtu, ëh, tek po shikon që pas ke shumë cikle, ke shumë cikle. Jam atje, jam në punën time të përditshme në televizion, kështu që edhe në familje, kështu që më pëlqen kjo gjë që kam tani është okay, është mjaftueshëm mirë për t'u ndjerë në rregull në një vend si Shqipëria dhe në një qytet si Tirana. Shumë mirë, e theni, vend si Shqipëria që nuk i shoh në antitez, apo ti shikon në antitez me njëra tjetrën? I shoh sepse kur merr rrogën do të jetosh më mirë. Kur shet një punë do të krijosh diçka tjetër më të mirë se ajo që që ke krijuar. Kështu që plus janë edhe kohikjesh të mëdha, braktisjesh, vendesh, njerëzish të afërt. E vërtet. Edhe kjo na mban më shumë në vendin tonë. Pasione. Për shembull, tani kemi zgjedhur të qëndrojmë këtu, patjetër. Kemi bërë një zgjedhje se normalisht që mund të kishim ikur dhe ne. Kemi zgjedhur, po mund të ikim edhe shumë shpejt nga këtu, mund të ikim papritur dhe kujtuar. Ndoshta ti mund të biesh një ditë telefonit tim dhe unë do të them që jo, nuk jam më aty. Urojt mos jetë. Shtu më ka ndodhur me miqtë e mi të afërt. Edhe mua më ka ndodhur me keshat e mia, por urojt mos jetë rasti për ne të dy. Rrofshin ngjyrat. Rrofshin ngjyrat. Ekspozita radhës shumë shpejt apo jo? Ndoshta nga pranvera e vitit 2023, sepse nga që punët janë pak me këto lëvizjet e forta që dalin në sipërfaqe, edhe me rrudha që duken fuqishëm, jam duke parë për një mjedis të bardhë, ndoshta siç është galeria FAB ose siç është galeria e Tiranës. Një galeri e bardhë dhe një mur i bardhë është perfekt për të vendosur ngjyrat. Është perfekt sepse ka dhe disa punë të tjera që janë pak më të mëdha se këto dhe kërkojnë hapësirë. Ose do të bëj diçka të madhe në një mjedis që është i vrarë, pra që ka beton dhe që nuk është me pastërtinë e mirë që të ofronë një galeri. Do ta shohim. Të falenderoj shumë. Ndriçimi dhe punët me shumë ngjyra, këto janë të rëndësishme. Të falenderoj dashur. Uroj që puna jote të pëlqejë nga publiku. Të dashur miq, që mbyllim edhe për këtë episod, sigurisht ju lë takim të shënuar në ardhshme dhe patjetër ju uroj fundjavë të mbar. Miru pafshim.